Presidenti Serb Aleksandar Vučić tha sot se teme bisedës së tij me drejtorin e CIA William Burns ishin të gjitha temat rëndësishme për të ardhmen në vendin dhe rajonin. Ata shprehen qëndrimet e tyre. Ne shprehem qëndrimet tona, ishte një takim i dobishëm, i sjellshëm dhe i rëndësishëm. Kjo është diçka që mund të them për këtë çështje, tha Vučić, duke u përgjigjur pyetjeve të gazetarëve. Ai shtoi se mund të qesh vetëm me deklaratën se vizita e Burns në Sarajevo ishte transparente dhe Beogradi ishte i fshehur. Flisni me të ftuar, shikoni nëse i pëlqen apo jo publikut, zakonisht me shefat e shërbimit ose është thjesht një pasqyrim video i takimit, ose askjo, kur nuk ka deklarata. Si vend serioz menduam kjo ishte mënyra më e mirë e mundshme dhe amerikanët seriozisht e konsideruan këtë si mënyrë më të mirë të mundshme të monitorimit, tha Vučić. Lidhur me pretendimet se mbetjet bërthamore nga Franca do të ruajnë në Serbi, Vučić tha se kjo është një gënjeshtër brutale. Është një gënjeshtër brutale dhe vetëm ajo gjë me të cilën ekspozohemi çdo ditë, si dhe marrëzi, trillime dhe gënjeshtra do të vendosin individët në tavolinë kundër interesit të Serbisë për të mos sjellë konfuzion shtes, konfuzion dhe për të shërbyer njerëzve. Nuk ka rëndësi si sa e çmendur dhe e pakuptimt është. Ai do ta përsërisë atë 1 milion herë, tha Vučić. Ai tha se biseduat me kompanitë franceze EDF për bashkëpunim të mundshëm në projekte në lidhje me sigurimin e sasisë së mjaftueshme të energjisë elektrike përmes energjisë bërthamore. Kjo theksoi ai nuk do të thotë se Franca do të vendosë mbetje bërthamore në Serbi.